Falënderimet, madhërimet, lëvdatat më të mira janë për Zotin xhaleshanuhu. Atë falenderojmë për tij ndihmë dhe falje kërkojmë. E falenderojmë Zotin Pamasi, i cili na bëri të mundur të agjërojmë këtë ditë Ramazani, dita e 15, dhe i lutemi Zotit që të na e pranojë agjërimin dhe çdo vepër të mirë. I lutemi Allahut që të na falë çdo gabim dhe çdo mëkat që kemi bërë, dhe të na ruaj nga mëkatet në vazhdim. Dhe të na mundsoj të bëjmë sa më shumë vepra të mira, se më të vërtet veprat e mira janë shkak që Zoti të na falë, të na mëshirojë dhe të zbresim mëshira e Zotit tek ne. Duke vazhduar me shpjegimin e zakatit të kësaj shtylle të rëndësishme të fesë islame, dhe jo pa qëllim po e shpjegojmë pra në Ramazan, që ai i cili ka për dhënë zakatin edhe sadakan, ta japi në këtë muaj të bekuar, se më të vërtet vlera e çdo vepre të mirë është shumë fish në këtë muaj në krahasim me muajt e tjerë. Çfarë kushtesh duhet plotësohen për të dhënë zakatin? Ai që jep zakat duhet të plotësojë disa kushte para se ta kryejë këtë detyrim. Dhe kushti i parë është që të jetë musliman. Pra, si për çdo lloj vepre tjetër që të pranohet tek Zoti, kushti kryesor është që të jetë musliman. Pra, çdo kush mund të japi sadaka dhe mund të bëjë donation dhe mund të bëjë bamirësi, por përfiton nga kjo botë, ama kushti që të përfitosh tek Zoti dhe të shkruhet se vapi i madh tek Zoti është që të jesh musliman. Pra dihet që të qenurit musliman është kusht për pranimin e çdo lloj vepre tek Zoti xhaleshanuhu. Pra që thuash la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dhe të besosh të gjithë ato që ka urdhëruar Zoti në Kur'an. Kushti i dytë që duhet plotësohet për të dhënë zakatin është të ketë arritur moshën e pjekurisë. Pra, zakati nuk është detyrë për fëmijët. Ibn Mesudi radhiyallahu anhu ka thënë, nuk ka zakat në mallin e jetimit. Zakati nuk është detyrë për fëmijën. Zakati bëhet detyrë për të atëherë kur ai arrin apo bëhet obligim për të falja namazit. Pra falja namazit obligohet për çdo person, mashkull apo femër, në momentin që arrin moshën e pjekurisë seksuale. Në atë moment që i bëhet detyrë namazi, në atë moment automatikisht bëhet detyrë edhe për të dhënia e zakatit. Prandaj janë të lidhura bashkë namazi me zakatin. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, lapsi pra nuk shkruan për 3 persona. Pra 3 lloj personash nuk kanë përgjegjësi tek Zoti xhaleshanuhu. Për të çmendurin, derisa t'i vi mendja në vete, pra sa të vi mendja, pra personi i cili ka probleme mendore, nuk shkruan lapsi, nuk e merr në përgjegjësi Zoti xhaleshanuhu. Pra ato që është në gjumë derisa të zgjohet, pra në momentin që personi vjen për të fletur gjumë, nuk ka përgjegjësi tek Zoti, nuk shkruan lapsi për atë person, nuk shkruan me lajkët, edhe për fëmijën derisa të arrijë pjekurinë seksuale. Prandaj, edhe nuk është detyrë dhënia e zakatit për fëmijën. Disa dietarë janë të mendimit se zakati është detyrë mbi pasurinë e fëmijës, të çmendurin dhe të burgosur. Ata bazohen thotë në kuptimin e përgjithshëm të ajetit, merr nga pasuria e tyre lëmosh. Por më e mira të mirave është që ato nuk kanë përgjegjësi dhe nuk kanë detyrim për dhënien e zakatit derisa të arrijnë moshën e pjekurisë. Kusht tjetër për dhënien e zakatit është që personi që jep zakat të jetë i lirë. Pra mos jetë i dënuar apo mos jetë skllav. Pejgamberi selam ka thënë, skllavi që është në proces lirimi nuk e ka detyrë dhënien e zakat derisa ta fitojë lirinë. Pra ai person i cili është i dënuar apo i burgosur apo është skllav, nuk ka detyrë me dhënë zakat. Po ashtu, siç e tham, kusht tjetër është që të jetë i aftë mendërisht. Zakati nuk është detyrë për personat që nuk janë të aftë mendërisht. Kushti tjetër që duhet të plotësojë personi që jep zakat është të jetë disponues i sasisë së pasurisë që obligohet nxjerrja e zakatit. Pra kjo është kusht kryesor, që duhet të arrish atë sasinë e caktuar për dhënien e zakatit që ta jap zakatin. Pejgamberi selam ka thënë, nëse një person ka vetëm 4 deve, ai nuk e ka detyrë për shembull për të jap zakat për to. Por nëse ai dëshiron mund të jap zakat. Nëse ai ka 5 deve, ai duhet të jap një dele si zakat. Pra,
për persona që kanë deve, për shembull, nëse ka 5 deve, ai detyrohet me dhënë 1 dele zakat. Nëse ka 4 deve, nuk jep zakat. Pra, kushti është që ti të arrish atë sasinë e caktuar për të dhënë zakatin. Kjo është për kafshët, për parat, për floririn e tjerë që do i shpjegoj më radhë. Kusht tjetër është që personi të mos ketë borxhe. Nëse dikush ka dhënë para borxh dhe parat që ka dhënë kanë arritur sasinë e përcaktuar për dhënien e zakatit, ai duhet të jap zakat për borxhin që ka dhënë, pra kur e ka dhënë. Disa dietarë kushtozojnë dhënien e zakatit me sigurinë që borxhmarrësi t'ia kthej parat në kohën e caktuar. Pra ti ja ke dhënë parat borxh, por ai ti je i sigurt që ai do t'i kthej parat në kohën e caktuar, atëherë në këtë rast ti obligohesh me dhënë zakat. Por nëse ai nuk i kthen në kohën e caktuar dhe ty të kalon afati i dhënies zakatit, nuk e jep zakat. Zakat, pejgamberi selam ka thënë, Uthman ibn Affan, radhiyallahu anhu ka thënë, muaji i Ramazanit është muaji i dhënies së zakatit. Kush ka borxhe le ta shlyej atë me qëllim që zakati të jepet nga ajo që tepron. Pra nëse ti ke marr borxh dikujt, ndryshon puna tani, ti duhet ta shlyesh një herë borxhin, pastaj çfarë të ngelet, nëse e plotson kushtin ose sasinë e caktuar, mund të japsh zakat. Nëse nuk e plotson, nuk jep zakat. Por ka më rëndësi dhe më përparësi me la borxhin që ke marrë nga tjetri. $5,000 për 2 vite të si ka kthyer, nuk hyn në detaj për ato 2 vite të ishte ka kthyer. Po ti ja ke dhënë parat, i ke dhënë $10,000 borxh me t'i kthyr mas 2 vjeç. Ti për ato $10,000 nuk jep zakat, po nëse ti brenda këtyre 2 viteve Zoti të jep të ardhurat tjera që e plotson sasinë e zakatit, do të japsh për ato që ke. Po jo për ato. Këto ishin kushtet që duhet të plotësoj personi që jep zakat. Ndërsa tani do të përmendim kushtet që duhet të plotësoj pasuria për të dhënë zakatin e saj. Pra, ato ishin kushtet që plotëson personi që jep zakat. Tani kemi edhe kushtet që duhet të plotësoj pasuria për të dhënë zakat. Në mënyrë që pasuria të jetë e vlefshme për të nxjerrë zakat, ajo duhet të plotësoj disa kushte. Se jo çdo herë pasuria mund të nxjerret për zakat. Shtimi në sasi i pasurisë. Pra, për shembull, nëse kemi 39 lopë dhe për një vit ato nuk shtohen fare, nuk jepet zakat për to, sepse nuk kemi shtim në bazë të pasurisë. Pra, nëse ato nuk shtohen, nuk jep zakat. Ose pasuria, nëse ti ke $5,000, por nuk shtohet, nuk jep zakat, sepse nuk e ka arritur sasinë e caktuar të dhënies së zakatit. Të arrihet plotësisht sasia e përcaktuar, pra nisabi. Nisab do thotë sasi e përcaktuar që shariati e obligon për dhënien e zakatit. Dihet se për arin, për shembull, për floririn, për argjentin, mallat tregtare, prodhimet bujqësore dhe bagëtit ka një sasi të përcaktuar që duhet arrihet në mënyrë që të jepet zakati. Nëse kjo sasi nuk arrihet, zakati nuk është detyrë për të nxjerrë. Për shembull, dihet se jepet zakat për arin kur kemi për shembull 85 gram. Nëse ne nuk i kemi 85 gram, por kemi 80 gram ari, nuk japim zakat. Pra duhet i kesh 85 gram e lartë për dhënë zakat. Nëse para një viti kemi pasur 50 gram dhe tani kemi arritur 84 gram, themi se dhënia e zakatit nuk është detyrë, sepse se kemi arritur 85 gram. Pra duhet që të arrihet nisabi, sasia e përcaktuar për të nxjerrë zakatin. Nëse nuk arrihet sasia e përcaktuar nga shariati, nuk kemi detyrë me nxjerrë zakatin. Të kaloj një vit i plot hënor nga çasti që arrihet sasia e përcaktuar. Pra nëse ne tani i kemi 85 gram, duhet që të kalojnë një vit hënor përsëri 85 gram që i kemi ne, pastaj për ta dhënë sasi e zakatit. Sepse pejgamberi selam ka thënë, nuk ka zakat në pasurinë e njeriu pa kaluar një vit hënor. Pra nëse ti ke $10,000 sot, edhe mas një viti përsëri i ke 10 ose më shumë,
atëherë jep zakat. Pra duhet ta zej pasurinë tënde një vit hënor që e ke në shtëpi. Personi të ketë në zotërim pasurinë e tij, ta ketë ai në zotërim. Nuk jepet zakat për mallar që nuk i zotron dikush, apo për mallar që i ka gjetur dikush. Gjithashtu nuk jepet zakat as për pasurinë që është dhënë borxh dikujt, siç është shpjeguar. Pra duhet që pasurinë ta zotrosh ti në mënyrë që të japësh zakatin. Pasuria për të cilën jepet zakat duhet të jetë mbi nevojat e domosdoshme të njeriu. Nëse dikush nuk plotson nevojat e tij, nuk ka detyrë të japë zakatin. Pra si fillim, duhet shlyesh gjithë borxhet që ke, duhet plotësosh të gjitha nevojat familjare, pastaj e shikon, ajo pasuri që ka ngel, e plotson nisabin, atë sasinë e përcaktuar për ta dhënë zakatin apo jo. Nëse e plotson, duhet ta japësh. Nëse nuk e plotson, nuk ke detyrë me dhënë zakat. Pra të lash borxhet që ke, ti plotësosh gjithë detyrat familjare, pastaj nëse ngelet, atëherë jep zakatin. Niyeti është shumë i domosdoshëm për të nxjerrë zakatin. Zakati është shtylla e fesë islame, siç thamë. Është shtylla e tretë, shahadeti, namazi dhe zakati. Zakati shkon drejt për drejt dhe baraz me namazin, pothuajse. Shumë ajete janë falë namazin, jep zakatin. Pra, shpërblehet ai që e jep dhe dënohet ai që nuk e jep, Zotin e ruaj. Pra ai që e ka arrit sasinë e caktuar për të dhënë zakat, edhe nuk e jep, Zotin e ruaj, do dënohet nga Allah. Ai që e jep do shpërblehet nga Zoti xhelshano. Kush e mohon zakatin si detyrë, Zot na ruaj del nga feja islame. Pra nëse dikush thot nuk është gjë zakati, ky nuk quhet musliman pastaj. Pra nuk duhet ta mohosh zakatin. Ai që nuk e mohon zakatin si detyrë, por nuk e jep, nuk ndel nga islami, por është mëkatar i madh. Por që më thot e di se është zakati detyrim, por nuk e jap. Ky është musliman, por është gjunafçar i madh. Ai që e mohon, ai nuk është musliman. Allahu e ka përmendur zakatin në Kur'an bashkë me namazin, siç thamë, në 32 ajete, ndërsa vetëm e ka përmendur mbi 80 ajete. Argument për ligjërimin e dhënies së zakatit është fjala e Allahut të Madhruar ku thotë jepni zakatin. Pejgamberi sa ka thënë veprat janë sipas nijeteve. Pra duhet që besimtari ta bëjë nijet me zemër, me shpirt, të ta japë me dëshirën e tij maksimale dhënë zakatin sepse e din se e ka detyrë. Siç e kemi detyrë namazin, ke detyrë zakatin. Siç kemi detyrë agjerimin, kemi detyrë zakatin. Dihet se zakati është adhurim. Dhe çdo adhurim, pra ibadet, ka nevojë ka kusht niyetin, qëllimin, për hir të Allahut më e bën. Nëse dikush e jep zakatin pa e bërë niyet fare, zakati i tij nuk është i vlefshëm. Vendi i niyetit, kemi thënë që është zemra dhe mendja, pra ti e vendos me zemër për të dhënë zakatin, sepse e ka arrit për sasinë e përcaktuar dhe do ta japësh zakatin për hir të Allahut xhaleshanu në mënyrë që të marrësh shpërblimin e Zotit. Po vetëm nëse ti merr pasuri dhe e nxjerr pa bën niyet, pa kur gjë, nuk quhet. Pra, i lutemi Zotit që të na mundsoj të japim zakat, të na mundsoj të arrijmë sasinë e caktuar edhe të japim zakat, se më të vërtetë është një adhurim shumë i mirë, shumë i bukur, shumë madhështor, e pastron zemrën, e pastron shpirtin, e shton solidaritetin dhe i ndihmon edhe të varfrit. Prandaj dhënia e zakatit është nga adhurimet shumë të mira dhe shumë përfituese edhe për ne që japim, po edhe për ato që e përfitojnë. Subhanakallahumma bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.